kemi drejt për drejt në studio të ndërruar shikues, Mergus Gjençaj, do të lidhem live tani për një raportim, sepse është lajmëruar mbledhja e kryesisë së Partisë Socialiste, rreth orës 18:30, por për përgatitjet lidhe Mergusin. Mergus, përshëndes. Nisi ta përshëndetje. Në orën 18:30 pritet të nisë mbledhja e parë e kryesisë së re të Partisë Socialiste, kryesi e cila ka dalë pas votimit të ditës së djeshme në Asamblenë Kombëtare të kësaj force politike. Kryesia e Partisë Socialiste, kupola drejtuese, formohet, përbëhet nga drejtuesit politik në qarqe, sekretarët, pra antarët e sekretariatit të Partisë Socialiste, si dhe nga 10 antarët e rinj të kësaj kryesie, të cilët u votuan në mbledhjen e Asamblesë së djeshme nga antarët e Asamblesë Kombëtare. Në këto votime, ku kandiduan 7 burra dhe 7 gra, 5 burra dhe 5 gra fituan, pra një vend në kryesinë e Partisë Socialiste. Ndër listën e zonjave më e votuara ishte ish-kryetarja e kuvendit zonja Lindita Nikolli, ndërsa ndër listën e burrave më i votuari nga antarët e asamblesë ishte zoti Erjon Braçe, një deputet me një gjatësi dhe kontribut të madh në Partinë Socialiste si në opozitë, sigurisht edhe në majorancë. Mbledhja e sotme e kryesisë së Partisë Socialiste, të themi, shënon në hapin e parë të këtij forumi të ri, përbërës e këtij forumi të ri të kryesisë për sa i përket organizimit të gjithë zgjedhjeve në funksion të zgjedhjeve parlamentare të pranverës së ardhshme. Ndërkohë nisit pas krave të mi në selinë e kryesisë së Partisë Socialiste, në hollin kryesor të Partisë Socialiste, po zhvillohet, ka nisur të prej rreth 20 minutash një takim për sa i përket platformës Deputeti që duam për Shqipërinë 2030. Është platforma e në të cilën do të mbledhen të gjitha kandidaturat potenciale për sa i përket listës së kandidatëve për deputet të Partisë Socialiste për zgjedhjet e ardhshme. Ka pak minuta që ka marrë fjalën në këtë takim edhe kryetari Edi Rama, ndërkohë që mësoj që deri më tani janë rreth 108 aplikime pranë kësaj platforme për t'u bashkuar për të qenë pjesë e ekipit të Partisë Socialiste. Sigurisht do të ketë një përzgjedhje mes këtyre kandidaturave, por në orën 18:30 pritet të nisë dhe mbledhja e parë e konstituimit të kësaj kryesie të re të Partisë Socialiste. Unë falenderoj Ergus për këtë raportim të parë përpara mbledhjes kryesisë të Partisë Socialiste, ndërkohë që vijon aktiviteti që sapo anoncove Ergus për platformën Deputeti që duam.